Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka certifikuar listat e kandidatëve për deputet të vetëvendosjes dhe AK-s, ndërsa Nisma Socialdemokrate nuk është certifikuar as si subjekt politik. KSZ ndërka certifikoi listat e PDK-s, LDK-s dhe të listës serbe dhe të partive të tjera minoritare. Arsyeja e mos certifikimit ishte se subjektet politike nuk i kanë zëvendësuar kandidatët të cilët kanë probleme me ligjin. Lidhur me këtë vendim, kanë reaguar Lëvizja Vetëvendosje dhe kryetari Nismës Fatmi Limaj, ku vendimin e KÇZ-s e kanë quajtur të pa drejt. E mos përfshirja ose bëjës në monitorimin e procesit zgjedhor në Kosovë, paraqet një mesazh të mirë për vendin, thot Eugen Cakolli, nga Demokracia në Veprim. Ai madje deklaron se ky është procesi i dytë zgjedhor që organizohet pa përfshirjen e këtij misioni, sidomos në komunat e banuara me komunitetin serb. Procesi i dytë zgjedhor që zhvillohet në veri të vendit pa përfshirjen e OSBE-s, meqense edhe në zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut, për herë të parë KÇZ kishte marrë vendim që të mos kërkoj as asistencë teknike nga ana e OSBE-s, asistencë kjo e cila është ofruar në gjitha proceset zgjedhore pas vitit 2013, mirë po edhe më herët. Unë vlerësoj që ky element përbën një zhvillim pozitiv për KÇZ në radhë, por mirë po edhe për procesin zgjedhor në tërsi, meqense tashmë tregon një gatishmëri dhe aftësi më të madhe të KÇZ-s për të administruar dhe organizuar procesin zgjedhor edhe në komunat me shumicë serbe ku zakonisht ka pasur trende më të larta të parregullësive në ato zona. Prandaj unë besoj që mos përfshirja ose OSBE-s është një mesaj i mirë që dërguat nga ana e Kosovës për gjithë, letemi, pjesëmarrësit në zgjedhje, përfshirë këtu jo vetëm votuesit, por edhe aktere tjerë. Ekspertë të fushës ekonomike janë shprehur skeptik se partitë politike do të realizojnë programet e tyre të publikuara para zgjedhjeve të 14 shkurtit. Sipas tyre, partitë politike kanë bërë praktik që para zgjedhjeve të dizajnojnë programet të mira, por që mos të gjenë zbatim në praktik pas formimit të institucioneve të reja. Këtë vend do të përfshihet në fushat elektorale, nëse zyrtarisht do të fillon më vonë dhe në basë të ati që ka është, asaj që ka është në praktik, edhe kulturë, kisha me thënë, edhe elektorale, po edhe politike në venin tonë, gjanët e tila lejohen, thonë, lejohen, edhe pse unë mendoj që nuk ishtë dashtë të kalkulohen me këto shifra, para se të kalkulohet me shifra, ishtë dashtë mendohet dhe të kryohen programet dhe të tamar adekuate cilat mund me binë qytetarin, edhe pse kara o rasit të dëgjoj, dhe do të ka për njërësën nështë argumente që jenë ma bindë se për e tjetët është ma pak, po prapse prap nuk është që është e vetëm të shifra si shifër, sepse të ke fund të mund të arrijet, nëse flasën për qeverisje 4 vjeqare. Është bërë praktikë që disa parti politike të dizajnojnë program të mirë para zgjedhor dhe aja të mbetet vetëm si dokumenti shkruar pas zgjedhjeve, gjë që une dyshoj se programet që i paraqesin partitë politike mund t'i realizojnë pas zgjedhjeve. Dhe këtu i adresoj në dy pikpyetje të mëdha. Njëra që e kanë sigur se do të vinë, dhe dyta nëse vinë, si do t'i përmbushin ato premtime të cilat e kaluara ka thënë se në shumicën e rasteve është premtuar shumë, por realizimi e kërkesave dhe i premtimeve të tyre ka qenë jo më shumë se 20% nga aja që e kemi parë gjatë fushatës. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avnia Edini, deklaroi se të rinjët me padurim po presin liberalizimin e vizave për të ikur nga vendi dhe krejt kjo ka ardhur si rezultati mos punës së qeverive të deritashme në vend. Janë duke prit liberalizimin e vizave me padurim për me ik nga vendi. Po ku shoh fajtor? Qeverit ana jonë fajtor. Nuk mundësh as kendë ta fajsosh mirë për paftësit e qeverive tonë, i detyrojnë të rritë për me ikë nga vendi, nga dheo, nga shpia vetë, për me siguru kafshatën gojore.
për fat mirë që kam mjaft, çdo familie ka dikënd në mërgim, edhe jo duke në mbajtur. Sa përket këtu, çështja sociale është theksuar, mjaft e dukshme është. Unë kam shpresa, se ju thash edhe në fillim që shpresën nuk jam duke humbur, pse nuk e humbi shpresën, sepse duke ditë potencialin edhe njerëzor, si kapital të veçantë që kemi, po duke ditë që edhe punëtorë jemi. Edhe atë, se shqiptarët punëtorë tonë kanë punuar edhe në lindje në mesme, po edhe në përrendim që sa janë duke punuar, unë konsideroj që ekonomia besoj që të zhvillohet, por me një kusht, nëse respektohet ligji, nëse respektohen vendimet e qeverisë, ajo nëse bien atje vendime, më së ndajtë të veprohet krejt ndryshe. Vazhdojmë me lajme të tjera, janë arrestuar edhe dy persona të cilët po dyshohet të jenë përfshirë në rastin e vrasjes së 15 vjeçarit në Prizren. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prizrenit Shaban Osmanollaj. Ai ka thënë se dy personat janë arrestuar gjatë së premtës dhe se të dy po dyshohet se kanë ndihmuar dorasin në fshehjen e dëshmive të ngjarjes tragjike që ndodhi të hënën e javës që lan pas. E Instituti Kosovës për Drejtësi 10 muaj pas shfaqjes së rasteve të para me COVID-19 ka bërë një analizë ku ka parashëruar ndryshimet e trendit të kriminalitetit, të cilat konsistojnë në uljen apo ngritjen e kriminalitetit sipas llojit të tij. Sipas kësaj analize, gjatë pandemisë është shënuar ngritje përqindjes së vrasjeve dhe dhunës në familje, ndërka që kanë rënë vjedhjet dhe grabitjet. Sipas IKD-s, gjatë periudës së pandemisë, dhuna në familje është rritur për 15.75%. Ndërko 57.317 qytetarë në Kosovë janë infektuar me COVID-19 nga 13 marsi, kur edhe janë paraqitur dy rastet e para pozitive me këtë virus. Si pas raportit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, nga infektimi me SARS-CoV-2 në vend, kanë vdekur 1.427 qytetarë, ndërka që aktualisht janë aktiv 5.383 raste. E serbët e Kosovës kanë deklaruar se po vaksinohen në Serbi me vaksinën anti-Covid. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka thënë se vaksinimi në Kosovë do të fillojë në shkurt. Vaksina do të jenë për të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallimet nje. Me 10 autobus, qindra persona nga Kosova që nga e hëna kanë udhëtuar për në Bujanac. Personat e komunitetit sërb, por që jetojnë në Kosovë, kryesisht në rajonin e Ana Moravës, në komunat si Kamenici, Vitije, Gjilan, kanë shkuar javën e fundit në shtëpinë e shëndetit në Bujanac për të marrë vaksinën anti-Covid, të cilën e ka siguruar Serbia së fundmi. Asnjë nga udhëtesit e këtij procesi nuk ka pranuar që të intervistohet, madje kamerat nuk janë lejuar, as në hapësirat ku është zhvilluar vaksinimi. E qytetarët e vaksinuar theksuan se shkuan në Bujanac për të vaksinuar, sepse një gjë e tillë nuk po bëhet ende në Kosovë. Në Kosovë nuk kemi mund të marrim vaksinën, nuk kemi mundur sepse atje nuk ka vaksina. Por nuk po lejojnë qeveritarët e Kosovës që të hyjë vaksina atje, prandaj s'ka vaksina. Në Kosovë ende nuk ka vaksina, nuk e di pse, ndërsa ne kemi ardhur këtu nga të gjitha fshatrat, Koretisht, Partesh, Pasjan, Kuvc. Institucionet shëndetësore të vendit i thanë RTK-s se vaksinimi në Kosovë do të fillojë në shkurt, ndërsa vaksina do të jenë për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës pa dallim etnie. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë është përgjegjëse për vaksinimin e qytetarëve të saj në territorin e Republikës së Kosovës. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se vaksinimi në Kosovë do të fillojë në muajin shkurt, ndërsa vaksina do të jenë për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës pa dallim. Ministria e Shëndetësisë kërkon nga qytetarët që të përcjellin informacionet dhe këshillat e institucioneve të Kosovës dhe të mos bien prej dezinformatave të ndryshme, të cilat e dëmtojnë fushatën e vaksinimit anti-Covid në Kosovë që do të fillojë në vendin tonë, sipas planit për imunizim kundër COVID-19, të përgatitur nga Ministria e Shëndetësisë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe ekspertë të fushës përkatëse. Me gjithë këtë, Serbia para disa javësh ka nisur me dhënjen e vaksinës anti-Covid në komunat veriore të Kosovës. Por për mënyrën se si këto vaksina kanë hyrë në Kosovë, tashmë hetime ka nisur nga Prokuroria Themelore e Mitrovicës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 11:00. Bashkë, miru pafshim.